Prokuroria kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka marrë të pandehur kryetarin e bashkisë së Devollit Eduard Duro. Ai akuzohet nga spak për shpërdorim detyrë ndërsa akuza ajo është komunikuar disa ditë më parë. Organi i procedurës penale pretendon se kryebashkiaku socialist licencoi një biznes karburanti në Bilisht, pavarësisht se ishte ndërtim pa leje. Hetimi spak vjen pas një kallëzimi të depozituar në prokurinë e posaçme antikorrupsion nga një subjekt tjetër. Pas lajmit ka reaguar edhe vetë Duro duke u shprehur se ka firmosur autorizimin e ligjshëm të tatim taksave për shqitje në subjektit dhe se nuk ka shpërdoruar të tyren, por e ka zbatuar atë si kryetar bashkije. Madje zyra e ti shpërndan edhe një vendim për mes të cilit pretendon se veprimet kanë qenë të liqme, por në reagimin e krye bashkjakut nuk kundështot akuza po të mëhot komunikimi saj nga spak. Autorizimi nga kryetari socialisti bashkis është dhënë më 29 shtator të viti 2020 për një afat 5 vjeqar me të drejtë rinovimi, ndërsa përfituës ka qenë Genci Petrol në pronsi të shtetasit Genci Qakëri. Edhe në rastin e Eduard Duros, pak ka kursuar prangat apo saktimin e ndonjë masës sigurie duke hetuar në gjendje të lirë. Emisioni investigativ piranjat në syri televizion dhe vitin e kaluar një tender fiktiv me vlerë rrëth 100 milion lek që ka bërë bashkia dhe për investime në infrastrukturë në rrugore, kryesisht për rrugët e fshatrave dhe rrugët bujësore. Nga investigimi në teren rezulton se plani investimeve nuk është realizuar. Fshatrat e parashik kërkuar për të përfituar nga investimi nuk kanë marë asë edhe një karotës me qakull, tek sa nuk djetë nëse spak e ka në lupë edhe këtë denoncim për të ahetuar apo jo krye bashkjakun.